Po qartazi, kjo situatë është krijuar për shkak të refuzimit Serbisë për të nënshkruar në marrëveshje. Edhe ditën e njëjtë, zoti Vučić në një komunikim që pati ju drejtua popullit Serbisë, është shprehur se unë Po, nuk po pak. shkoj për të nënshkruar asgjë nohur. Pra ai po vinte Ana. nohur me qëllim të qartë që të mos nënshkruante marrëveshjen për cilën kishte rënë dakord parimisht në datën 27 shkurt. Në kushtet kur zoti Escobar ka thënë për marrëveshjen e 27 shkurtit që kjo është një marrëveshje take it or leave it, merre ose lere. Pse nuk po zbatohet kjo, po themi, ky qëndrim për Serbinë? Nëse Serbia nuk do të nënshkruaj, Serbia largohet nga tavolina dhe mban pasojat. Po pse po shkohet, po themi, pas valles së Serbisë për këtë marrëveshje, se Serbia nuk do të nënshkruaj dhe hajde po i shkojmë dhe po përpiqemi të gjejmë një mënyrë që ta bëjmë të nënshkruaj? Unë nëse në komunikimet tona të mëhershme, nëse të kujtohet, e kam pasur një fjalë dhe vazhdoj të mbes në atë fjalë se Serbia gjithmonë ka qenë për gdhëlura e bashkimit evropian. Të më thonë, nëse e kujtojmë komplet situatën që mbas përfundimit e luftës, Serbia është në vazhdimisht është në përgdhel në raport me bisedimet me Kosovën, në sidomos kohëve të fundit, kur Komiteti Evropian po bën gjithçka që Serbin ta shkëput nga Rusia, kujtojmë se Serbia është i vetmi vend që i ka dalë këra Rusisë në këtë Dhe që nuk ka pikë ku vendosur jemi, sankcione. edhe që nuk ka vendosur sankcione, kështu që Komiteti Evropian është edhe një pikë jo, që po bën gjithçka që Serbin ta shkëput dhe në këtë formë po e përkëdhel pak, po e përkëdhel jo pak ma shumë, po e përkëdhel shumë edhe në bisedimet me neve.